Dhe flitet për Grekët, ngjarjet më të mëdha të historisë mesjetare të Greqisë i kanë bërë të huajt, sepse Greqia me kryqëzatën e 4, 1204, u nda në principata, e thatë me të drejtë ju atë, por në krye të cilave u vunë princër nga Franca, nga Italia, nga Spanja, Dukati i Athinës për shembull, mbretëria e Selanikut, ky despotati i Mores që ishin princër të huaj, kryqëtar brand, se konsideroi pjesë e Bizantit. Bizanti ra dhe u vendosën ta çollët, të cilët çollën feudalët e tyre nga Europa apo jo të krishterë katolikë, të cilët imponuan dhe fenë e tyre në një mjedis tërësisht ortodok, siç ishte ai i Greqisë. Dhe zërat që dalin aty, emra që dalin, janë shqiptarët. Po që para pushtimit Osman, po jemi që në 1325-ën për shëmu, ka pas një përballim dhe një problem të madhë, sepse këta perandorët Bizantin, në atë ko, morën një kompani katalane të të mershme. Katalanët ishin me nam, edhe në... Në folklorin tonë e ende është katalani. Katalani është me një sy, një qënje mistershme, po edhe të mershme. Dhe për t'i përbaluar këta katalanët, venecianët që kishin në këtë zonën e Thesalis, është një gjiri ftele on aty, dhe ku është dhe ishulli e Ubes, kishin venecianët, kishin kolonit e tyre, por rezikoshin nga katalanët dhe morën thirën nga Thesalia, ku kishte ngulime shqiptare, kontingjente me ushtarë shqiptar, të cilët i bën ballë dhe i shpartaluan, dhe është një Marin Sanudo që shkruan që ishte venecian aty. Me këtë do mundim katalan, do marim ca të çmendur që janë shqiptarët. Jo, është një... Nëse da marim e kokrisë se kemi në Greqi. Mas disa vjetësh, ka ishte e gjinë Buashpata, i cilin 1378-ën, përbalet me kompaninë e hospitalierëve të Rodit. Ishte një urdhër murgjish që nga kryqëzata e 4, që thashun, të cilët manin ishullin e Rodit dhe ruanin. Ishin murgj, po luftëtar të tmerrshëm. Këta i mori... Bileve spitalet nga ta e kanë marë emri. Nga spitalet pikërisht. Ishin rrjedhin e spitaleve deri në Jeruzalem. Bravo. Dhe tani, këta i merë mbretëria e Napolit, që kishte ca zotrime në Epir, në bregdetin e Epirit, i paguan me para që të vinë nga Rodi dhe t'ju regulojnë qefin shqiptarve që e zotronin tani shpata jugun e pëthemit e Epirit edhe gjinzën e Bishi që kishte zonën e Delvinës dhe shkonte deri në park. Dhe në i betejë është bërë buzlumit Akelos 1378-ën, jo vetëm që Gjimboa Shpata e shpartaloj të kontingjendin e të mershëm të hospitalierve, po zuri robë edhe Heredin, që ishte komandanti, të cilin e shqyti me 10.000 florin, thot burimi, me 10.000 florin ja u shqyti mbretëreshës së Napolit.